40 vjeçare. Kryeministri Edi Rama ka folur në kremtimet e 100 vjetorit të lindjes e heroinës Musene Kokalari, që u zhvilluan në ambientet e bibliotekës kombëtare, pas fjalës për shëndetse të ministres së kulturës Mirela Kumbaro, e cila e shprehu vlerësimet për Kokalarin, e mori fjalën kryeministri Rama. Ai tha se shkrimtarja dhe politikania që për 33 vite u burgos dhe u internua nga regjimi komunist, kujtohet sot për të sjellë në dritë historinë e vuajtjeve më të mëdha. Musene Kokalari kujtohet me admirim të madh dhe me fjalë të vërteta, por edhe duke i kthyer një borxh. Mëtej Rama e vlerësoi Musine Kokalarin si përfaqësuese të brezit të fundit të artëri lindjes shqiptare dhe shembull të disidencës së vërtet. Musine Kokalari ishte shkrimtarja e parë dhe rilindësja e fundit e brezit të artë të rilindjes shqiptare. Mbetet dhe një disidente shëmbulltyre të cilës i jep një përmas tjetër historisë disidencës. Pasi dha lajmin e nisjes së punës të autoritetit kombëtar për hapjen e dosjeve, kryeministri u shpreh se ishte i lumtur që ky promovim simbolik do të nisë me dosjen e Musine Kokalarit. E këtu sot i japim dhe lajmin se puna e autoritetit kombëtar të hapjes dosjeve të regjimit komunist do të filloj pikërisht me dosjen e Musine Kokalarit. Është ndoshta më kuptim ploti pikërisht për faktin e thjeshtë se shënon një moment ndarje nga shkuara 25 vjetëve, ku viktimat apo heronjt u kujtuan dhe u përkujtuan vetëm për qëllime politike. Rame konsideroi nismën qeveritare si një kapitull të ri në historinë shqiptare, ku dosjet nuk do të përdoren më për qëllime politike. A i tha ndër të tjera se me historinë e Musine Kokalarit fillon dhe kapitulli i ri në raport me historinë të gjithë të tjerëve që kanë vuajtur nga regjimi. Kremtimet e 100 vjetore të lindjes së Musine Kokalarit kanë vjuar me konferencën shkencore, ku kanë marrë pjesë studiues të shumtë nga vendi, por dhe Italia, si Mauro Geraci, që do të flasë për jetën dhe veprën e studiuesës së talentuar shqiptare në vendin e tij.